Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shkupi shënoi rekordet e reja të ndotjes, ai u ngjit në vendin e 9 në botë në listën famkeqe të qyteteve kryesore, sipas ndotjes së ajrit. Me indeks të cilësisë së ajrit 160, Shkupi është në shoqërinë e qendrave të mëdha industriale nga Azia. Shqetësim është edhe Sarajeva, ku indeksi është edhe më i lartë se Shkupi dhe është 189. Pjesa tjetër e qyteteve në Maqedoni, luginat e të cilave ishin të mbushura me mjegull dhe tym, kanë ajër shumë të ndotur. Strumica, Tetova, Manastiri, Kërçova, Koçani janë më të ndotur se mesatarja në Shkup, ndërsa ajri më i ndotur thithet në Milandinovc. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. KFOR, misioni paqëruaj të Sinatos në Kosovë, vion largimin e kamionve të dëmtuar që ishin të vendosur në veri të Kosovës për 20 ditë. Policia e Kosovës njoftoi bllokimin për 2 orë të rrugës në drejtimin Mitrovic-Jarinj. Për rreth 2 orë në mesditë mbyllet rruga për qarkullimin në drejtimin Mitrovic-Jarinj, derisa të largohen mjetet e mëdha për të mundësuar qarkullimin dhe lëvizjen e lirë të mjeteve dhe qytetarëve, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. 1% e madhe e shqiptarëve nuk e mbyllin dot muajin me të ardhurat e tyre. Kjo është përqindja më e lartë në Europë, çka tregon vështirësim për plotësimin e nevojave mujore. Ndjekim kronikën. Pothuajse 70% e punonjësve shqiptar hasin vështirësi në plotësimin e nevojave të tyre mujore. Përqindja më e lartë në Europë, sipas një studimi të Komisionit Evropian. Gjetjet u publikuan në një raport të fundit mbi kushtet e punës dhe implikimet e ardhshme. Anketa kryet një herë në 5 vjet përmes anketave të 70.000 punëtorëve në 36 vende europiane. Sondazhi u kërkoi të anketuarve të vlerësonin aftësinë e familjes së tyre për të përballuar jetesën, duke marrë parasysh të ardhurat totale mujore nga burime të ndryshme në një shkallë prej 6 pikësh, nga shumë e lehtë në më shumë vështirësi. Pas Shqipërisë, renditen vendet e tjera të Ballkanit, por ato ende kanë një rezultat të dukshëm të ndryshëm nga Shqipëria. Vendi i dytë ku punonjësit raportojnë se nuk arrin të plotësojnë nevojat e tyre mujore është Kosova, me 57% të punësuarve, e ndjekur nga Mali i Zi, Serbia dhe Maqedonia e Veriut, në afërsisht të njëjtat nivele dhe Bosnjë-Hercegovina, me 54%. Bota. Ish-Papa Benedikti 16, i cili ndoroi jetë në moshën 95 vjeçare, do të përcillet për në banesën e fundit, këtë të enjte. Prej 3 ditësh janë mbajtur homazhe në Bazilikën e Shën Pjetrit, dyert e së cilës u mbyllën mbrëmjen e së mërkurës. Funerali i tij do të drejtohet nga Papa Francesku. Papa Benedikti 16 drejtoi Kishën Katolike për më pak se 8 vjet. Në vitin 2013, ai u bë papa i parë që dha dorëheqjen pas 6 shekujve që nga Gregori 12 në vitin 1415. Benedikti kaloi vitet e tij të fundit në manastirin Mater Ecclesia, brenda mureve të Vatikanit. Një firmë në Republikën Çeke ka urdhëruar rrezikimin e 750.000 pulave, 15% të totalit të pulave në këtë shtet, teksa Europa po tenton që të frenojë shpërthimin më të madh të gripit të shpendëve ndonjëherë. Javët e fundit disa ferma çeke po ashtu janë prekur nga virusi, që është duke bërë kordi në fermat në mbar Bashkimin Evropian. Autoritetet shëndetësore po studiojnë mundësinë që të përdorin vaksina për të parandaluar përhapjen e virusit. Qendra Evropiane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve ka thënë se rreziku që njerëzit të infektohen është i ulët dhe rreziku është i ulët deri mesatar për personat që punojnë me shpend dhe në pulari. Lëshimi i dy satelitëve të parë shqiptar, Elbenia 1 dhe Elbenia 2, u përshëndet edhe nga ambasadorja e Izraelit në Shqipëri. Përmes rrjeteve sociale, Galit Pelek shkruan se ishte mbreslënëse. Shqipëria lëshoi për herë të parë satelitët e saj në hapësirë, një iniciativë kryeministrit Edi Rama dhe Ministrisë së Mbrojtjes. Vendimi erdhi, ndonëse u shoqërua me kritika për kostot e kësaj vendimarrje. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.